Dar nu. Co? Ai një për lui? Ju. Po, veç për shkëm. A po, për lui, veç për shkëm. Gjithë më. A da për njërë bukën shpejt e shpejt. Banor. Po? Gjëtë që përmi të dolarë të juj, luzën që dëmi mas shumë të i të në një përdeti e në në salon. Që dë mas shumë të? Luzën që dë qëtë mas shumë të juj. Ja, për qarë mas shumë. Zëjë, zëjë. Luzën që e dëmë mas shumë të në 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 Sa t'keshte e mi Turlavit, sa t'keshte e mi dhe babetem, pasham, babetem. Shka ko me kjesht, në? S'po kjeshti që keshte e mi dhe babetem. Po ma ka tregu një kolegi një fare, dje. Qe ka të kjesht? Kjeshti që të kjesht? Isha, ma s'po mja vëndi kujt. Po grek, ku jeve? Ku jeve mareve? Ku jeve mare? Gjithmonë, gjithmonë kolegë. Çfarë bën? Po. Pret. Do të vesh pas ti kena morale. Pisët. Oh, pisët shumë. Jo. Nga shumë bluza, po... Kjo me qika gosht. Ja, qika gosht. Preferu. Qika? Dhe? Pam, shut kua, po ndryshojnë. Kua? Kua. A dyrma i ca një... Te ka vera ju. A një ma i ca dyrma i. Një ato, një një bluz, që e dërë, një bluz. Ka lo këmë një një gjithë, dhe po në dorë. Jena të daru e përshë. E kam shtiti kona të mrema, se kam shtiti alo. Qita për ma, qëkja më leshë. A ju me i pukurën e kodrat e ljumë? Qëkja është e mirë, ërdim, në shtë. Vëzën që dhe më shumë të më? Ha? A ke mëllë e gjoma e sen? Unë atë. Ma unë qita të meshkë e vejko. E mirë. Samet shtu, ka një e sma. Më shtu. Ma largë që shtu? Samet, largë, ma atë. Ma largë alo? Që ka që? A që ka e përse? A, qëto? A, mirë, qëto? Mirë, mirë. Ajte. Shkurta. Prego? Oj, shkurta. Qa? Ja, prego shkave kërë. Qëtë të rri? Kur jeti që të përqen telefonit të rritë? O, sëta mirë, e ka e bërë. Ajë, se ku kërështë nuk më gjithë. A? Shumë, si aje të e bërë. A? Më banë komplimentet të dhuma. Për ima? A? Po, vëllaj, shumë mirë. Po, e të rrë. Që e ku jënë se? A jemi gati? Po. Banor, sot keni me i bo dhurat një një tjetërin bluzën që dani mas shumë të. Bravo. Se mora. E që të bona. Dërdo. Po. Vajzës të cilë si ke po mas shumë të dhe bote ja parim bluzën tonë. Që këmë bëma shumë ti debat me ta? Po. Kja... Babo... A, tjetës, kja... Babo... Ja, falë dhe du, kjo është dorat për me, se cili banor, se cili... Kjo është dorat për me. Falem gjerë. Qëtë e bëjmë këtë në edhe për ditë? Ina... Banorë, që do mas pak t'ja folë bluzën. Si? Kuptohet, do të nuk im loj mo. Dhe me thonë, nuk është do të ma loj. Arë. Kjo është dërat për me, falem dirë. Ka dhe strategjia të forta.
fost baba din ăsta. Veți baba din. Ce se pune asta în bine. Unde l-a zis? Dodo se va? Po, tu. Dodo s-aștă. Dodo la coșul de oameni. Te ki shkuar të më bërë. A i beti më së mësa se dëmë këna me alë. Kjo të rafi me përmëndirit. Nga rritë e kamera ta. Ti shkja e gëzone, sa po? Po. E gëzone. Se përgjit e qëtë. Bluzë të tome. Po. Ja falë. Sa me dhe të. Po se bja. Asin. Sa me dhe. Të shkjo të rëpër. Sa me dhe që. Sko përsi. Prit. Ahmet. Tani ty. Sander. Po? Shko të bjeku. Po? Bluzën që ka bjeku ndur. Dro. Shko një falë luanit. Shtonë të këtonë, se me të mas me një është. Luan shumë e furtë, djetë. Zorat, e me. Ta fitova o. Arra të kamera Luan i tre. Arra këtë samet? Falë. Shtë të bashkë. Jetë, jetë se... Luan në kush më pëngonë për do të më që t'i djoli shkën në falë. Luzë. Sëm përshka, tashti. Mirë si ajo s'këm dërbejot me t'palo. Pa sa arruni tekstin, kjo është dorat për i meja. Dorat për i meja. Edhe palim dire. Vala, bërë nga ta në qëka. Dorat e kamera. Shokoj. Valan. A bërë me thëndi qka duhet ploj me lojtarë? Nuk bërë një jo. Qëka të shka të më thonë të uja në vesh Albiosit dhe ja pojmë duzë të ona? Na, i më bërëm, pëse? Ot. Se kuftuva është përëq. Bilen na i fasin të realit mja pas falë. Real Madridit që në Barcelona në s'jam të fësë për hajtë ose t'ju. Tu jem që aki në vesh dhe të më thonë. Skur zovë, nejse, e tregoj me na i ditë special. Ja, ka qenë vesh t'ju alë. Vesh dhe të thuj diçka e gallë. Ta shte une kam... Kuj faleminderit. Faleminderit për dhëratën. Albios, po? Bluzën të ome, ja falë Kris. Pa tjetër. Edhe i marxën e tesh, qka të ka thonë, ardi i tjetë. Ku? Sa i fostët. Kjo është gjeni. Urna bluzën, makë për për. Për shaka. Nuk dhe e dërata. O, për shaka, shaka. O, te. Jo, i besi njerit. Ku, ku fa njerit. Hajde, rritë e kamerën me. Po, hajde, ik. Mere, këta. Piti veshatër. Me do më të kështë në dhe në atësërit. Këtë i në dhe dhe dhe. U. Po, mere, këta. Më shtaja prapo, në të të kërë. Paj,
Unë më ta kam dhe rumë të kjo. Unë e dytë. Po. Bluzën tonë, ja e ati që këndën mas mirë. Qysh edhe njerë a i që më? Ati që këndën mas mirë. Që këndën mas mirë ti? Po mërë. Ta gëzofsh. Vrejtë fërë. Ula. Bluzën tonë e falë ati që më ndërë që është të borë rogi mas mirë i probat e javës. Krek. Qa krek? Aman. Ta o zemrën. Fali më ndërë. Ula vitë. Kosh kam bërë pa dratë? Dodo. Dodo. Jo, Albios e dhe marrë. Dodo. Dodo më duket. Dodo. Dodo edhe shkurta ka metë, edhe shkurta. Versace. Edhe shkurta, shkurta. Shkurta ka metë, shkurta, se jo, Dodo për shkurta është. Njemi të kuarë në këto. Vesh po shkori një ajë të gjurë kamerë. Pa, në ulesh në herë ju. Pa, në, o. Jo metë onga, se e ndonë, o? Shkurta ka metë, se të bërë kërë kërë sërë. Por repe të ashtë të shkurta. O. Shkurta. Ta. Bluzën tome, pjadrarën do të së dhejtu e ki dhratë prej arditit. Ka! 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 Qa mi bom? Kjo është mi alon, dodës me thonë e ki dhurat prej arbitit. A, okej. Zuzën tonë. Kërë, kjo është boba. Boba. E ki dhurat prej arbitit. Të ndërë, qërë. Bobu kry. Bob! Samer. Po? Bluzën tonë e për shkotës. Oooo. Oshtë të shtrejnë. Salaj, mu kjo bluzë albjusë të fiksim ka që rusë, ku kam grifë tofi dhe i tani. Hec, ta këta ja petë. Ta këta ja petë. Zban me këtë. Ta këta ja petë. Zban me këtë. Po, se vejshë ja këtë. Ta unë dë nga dhejtë sa këmë gjithë shtrejtë, unë e këta në kvalitur me ndo. Të më zemë, më zemë. E, di albjusë. Ma s'ke që në do. Panur. Po? Këtë ekipin këtu edhe publikon një dupë e keni po me latë. Shumë jeni konë të mirë që sot keni shkrip tashmi edhe dhërata. Thank you! Për gjithë respektit, sot i veshni dhëratat që keni marrë për një gjithë tjurë. Fajnë dhe. Aaaa! Në që shme veshë unë këtë dhërë. Ej, besoj se do të bëj, Që ke trova? Një qatë bluzën që ke veshë u shpirë. Mani, hajte së më të mojë, je. Shka më shtë, jo, s'po mi i ka valoj. Do shta më gërë shumë gjërë. Do të kemi gjithë që shumë të hajte së... Masa më gjë mështë. Ku të bëjmë a dalë të aja, po të e... Që masa më gjërë? Nuk të rikesh? Jo, se vishë. Ha, ta rrugë. Nuk të rikesh? Shku shifë. Që e gjithë? Që e gjithë? Gjo, unë e taruj normal. A di që atë shosim masë më të përdojnë. Ha po, a më të gjëroj që i kështë shpërë. Falimderit shumë, a. Prej, shko shifën pasë, unë bëqen? Se janë si ato që janë pak të më të shkurtra. Nuk kam shko shifën pasë. Taruj shtë. Vë që qërës? Valaj, mu, ajde, hajde se mu, hajde. Shë mëjnë bërë shumë. Shë të parë në këtate, po hajde. A, ta disha që ka me dhuru, tu ta kisha dhe një titër më të madhe. Taruj, që tonë qërëne. Po nuk të rikeq.
S'po të shkaj ka, frat. A? Mire, mire, po... Hej! Shkurt! Mikrofonin. E zon, pa. Në me. Me Gjigja e ki stilin serias, fort s'po të shkaj ka. Kina e mikrofonin. Na falni. Thash, vëllaj. Sorry. Gazetari. Samet. Ha. Edhe ti më i cëntem, atë bluzën tem? Lonit. Ah, Lukit. Luki. Tash mos më jep mua, ai sen që kam çep tonë. Ja. Ku na i dhove ti? Shumë çadrave. Ku na i dhove? Ha? Shko. Au, vetë çaja ke? Çadrave perfekte. Se di, nuk e di si kam si zoti bën njerëzit kaq. Kaq çka? Kisha bukuroshe. Kisha një bukuroshe.